Gishti. Po. Ja vesh ndrove. Po di aty te drasat. Po ta shërojmë. Si ta shërosh ti? Sikur ti që ta kreativ dhe më puj, do ishim me sa... Po! Nëse do ishim dhaq kreativ në punë, do ishim pa. Alvin, fëzë, kur e... Oh, harrova edhe i pari, sa. Bëm filmove! Ne duhet të bëjmë vlogun tash dhe duhet lexoj çik challenge çka kemi, se ne nuk kemi bërë fare prova. Po ti ku nxorre këto? Po mi dhanë, si nga i nxorra. Si janë me ngjyra more. Sfida e parë. Genti duhet të këndojë me zë të lartë brenda një beach bari. Bëna edhe qatë, më sa. Ema duhet të thotë po për çdo gjë Gentit për një orë. Genti, nuk e di, po unë e kam me shumë siklet këtë gjë. E kam seriozisht se Qa me siklet? Po sepse të dalim shumë të afërt. Ja, edhe ky zarf, Dhe, sa i. jo, por më dëgjo, është problemi se, se ne do dalim shumë të afërt dhe do paragjykohemi. Jo, më nuk ka lidhje, më thjesht do bëjmë sfida që na janë dhënë. Po, pra, po, e ke Vetëm parasysh. kaq Se duket sikur kaq e fiksuar. Thjesht unë ta thash, ti duhet të shijosh çdo gjë që bëjmë. Ne kemi këto sfidat edhe do i vëmë funksion këto sfidat. Të thash, ajo që ishte për një orë, qa do them, do bësh ajo më kënaq. Qa do të thosh ti që Qa do them? Është shumë e bukur, unë do të them ty, o e mama, e pak guackën aty. Dhe merr me friend. Çik malësie. Oh, ti moj çik, moj çik. O, për e bukuri. Jo, ti bukurin. Po e majtë e men refrenin, e ke majtë men gjithë këngën. Prit. Oh, ti moj çik. Po, këce moj çik ose? Ti moj çik malësie. Oh. Këce o ti o moj çike, o për e bukuri. Jo, O, këce. se ty Zoti bukurin ta fali. A jemi gati? Gati, mbledhje Gati të punojmë? profesionale. Mbledhje profesionale ti jem. Japim gaz! Hajde, more Jemi energy. 3, 2, 1. More ritëm. Ova! Luta, jeni mirë? Hajde, hajde, mos fol shumë, hec. Ah, okej. Që ke, more, direkt u futem mbledhje profesionale? Po, normal, çfarë do marrësh? Do marrësh statikun? Ja, ta marr pak të... Me se do marr kamerën unë. Po qa ke ti, pse e kështu? Si? A, i mërzit të do bësh vlog 24 orë, apo qa? Po jo, më Genti, nuk është se jam e bezdisur. Më kupton, as nuk është se jam e mërzitur, thjesht nga që do të xhirohet çdo gjë. Kupton, do jetë 24 orë dhe unë e kam pak me siklet. Më kupton dhe dua që të kemi kujdes. Kaq. Të kemi kujdes. Merë këtë! Mbledhje profesionale, pra hajde. Po pra mbledhje për E, o Genti, ri! O Genti, gjë, mos Po pret! hajde, mërë, Po të hajde! Po hajde, Do të mërë, hajde, xhirohet çdo gjë, duhet kemi kujdes. Hapi, po hapi. Një sekond. sfide po? Më fal. Nuk pishin flokët për kjo jo. Komunikoni me njëri tjetrin me zëra të delfinit. Ti të E di ti? flasësh ti? Jo. Zë delfine? Jo. Di ti? Po ja, do mundohemi. Ose ti i ke mësu Po, po, se shkollë. maj mene, maj mene, maj Ha. mene, shu si. Po, duket si fok, po s'ka problem, Po delfin. mirë, se delfina ka Hajde. notat e larta. Hajde. Unë jam fiks për notat e larta. Ne s'komunikojmë dot me njëri tjetrin kështu me fjalë, po nejse, do mundohemi të komunikojmë si delfina. Se do. Hajde, jepi, 3, 2, 1, rek. O e ma, Ha. po ma e mor drejt, çoj tu bo, si e Po ma drejt pra e kam, si e do ti tani? Ore, jo drejt, ti ngele tu dal në plan. O Genti shumë e mos më dur. trego mua Hajde. profesionalizëm, se ta futa me Profesionalizëm. kamerë Gati, fokus. mbledhje Hajde. profesionale, jemi. 1, 2, 3, nise. Uhu! Uhu! Juhu! Ju! Uhu! Ju! Ju! Uhu! Okej. Ju! Ju! Jun! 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 Ju! Po nuk komunikon, nuk fol ai, mor, delfini ka Le rezonanca. delfini anglisht? Delfini nuk fol anglisht. Delfini fol me rezonancë. Mirë, hajde, hik me rezonancë. Gjithë këtë këtu. Po kjo. Arterist, Mini Blerta, Jesën, Tesar, Benar, Fatos, Keskjan, Git. A mund të të vete? Krista. Që të bëmë? Rolet. Roli. Po, pra, po. Të Kesiana, Desart, Benard, Fatos, Kosiana, Genti, Po, s'jam. Kristo. Si e maj? Se që kam unë këtu, Juli do Jo, pe. Juli, me rolin tim ta më fajtë s'ka gjë. Genti, Ema, kjo. Unë s'po s'po qesh, mos të normale. Sot bëj çek. Si ka mos është Blerta është Benardi që ke ti. Pikërisht. Po Klea dhe Megi apo i kanë harruar? Ose s'është normale tash. S'ka fut. Ju që s'qe keni po. Po çam shty muzi kur ta kam fajin unë. Mua bet koti. Wow, sa fa. A mërë mos e kanë harruar. Jo, më jo. U mërzita shumë kur pash rol të ndara aty dhe që unë nuk isha. S'po duk fare normale që duhet ishin njerëz që nuk janë më në punë edhe mos ishim ne që punojmë këtu çdo ditë. Disi është sponsor që duhet mbyllur patjetër sot. Më koste mos më lodha shpirti, ditë shumë mirë se nga kum jam. Nuk më intereson, Desi të lutem duhet bërë sponsori. Oh, ku do më re firmë këtë kompani. Por të mbaroj sezoni, ose sa të kesh Po pak. koste mos u tall. Po s'po talloj më burr. A, po qesh të ko. Më duhet sponsori. Po, e, se se do ta bëj, thjesht kam shumë ngarkesë po. Ngarkes, ngarkes, Po, po, tash i- dua po, ta bëj unë, ta sponsori, bëj kjo unë. kompani do lekët, kaq. Ta bëj unë, Ku e ta lash? bëj tash. Kur do ta bësh? Sot, nesër. Në qa ore? Një ditë. Më duhet ora! Nesër në orën 3. Në orën 3, i sigurt. Ta. Do më çosh dhe emrat kush do marrë pjesë. Okej, të çoj, hajde. I derë ma ke shkruar? Dhe shkruaj. Rri, rri. Hajde ta bëj unë. Do më thënë e konfirmoj e ftuara. Okej, po thuaj edhe për orarin dhe më thuaj. Ha. Oh, Fatos Jose di Lushnja. Ktheve ti nga pushimet me. Erdha, erdha. Direkte në punë. Mori malli. Oj, Si kalove? Emil. Ej, po e kishe kallën ndej, ja? Ngri javë pushime o goc. Ka nevojë robi. Jo tani, ha, qa ka? të kam targetuar. Mika Susan. Të kam targetuar për episodin e radhës në mua me Alden, kush i punësoj këta. Ti e di si janë muhabete tani. A të mërë burr, kur vjen puna te puna, jemi profesional, të gjithë, ti e di. Po ti e di sa bëra, unë bëra namin aty poshtë në mbledhje atë ditë. Po mirë, ti do vish për mua, unë të kam ardhur dhe unë visht. Unë të kam respektu, të kam Unë të ardhur. thash me propozim. Po do të propo tani këtu, këtu do të propozoj të Jo, në gjunjë, tani këtu do t'i ta Jo, them jo, unë të jo, jo, gjithën. jo. Do shkojmë Shiko mbledhje, tani. do diskutojmë për qa do mblidhemi, qa do bëjmë të episodin e radhës, do t'i them gjitha tani. Se Duhet pak nxehmje. Po sikur më gjanë sikur dal nga fjala ime, nga ajo që thash aty dhe po- tani do vi te programi. Tani ti do vish me një këmbë, se do vish për mua. O, të lutem. Bëj edhe njerëz deri si bebe. U të kam gjanë. Okej, do vi pa Po ti do vish Kam se një po kusht. sikur mendohesh. kam një kusht. Sa kushti. Tani, unë dua që Aldi të thot me zë dhe me figurë që pa mua i vlog nuk bëhet, pa Fatosin. O, pato! Ha, ha, se e bën ai. Po është shumë e thjeshtë, e kam përdorur këtë metodë dhe me Fal. Desin dhe ka funksionu. E di që Aldi nuk do e bëj kurrë atë video, por thjesht doja ta ngacmoja pak egon e tij të smur. E njeh Aldin mirë? E njeh ti mirë, është punë për ty, e ke ti. Kam dyshime. Zje, ke zgjedh ti të bësh program me Aldin, jo unë, nëse doni. S'ka asgjë me fjalë goje, është unë s'po i them, thuaj O plak do jetë shumë e vështirë ta bind. Do përpiqem. Të jam fjalën që do përpiqem. Aman, ky Fatosi me këto kushtet e veta që e tregon ashiqare që ka nevojë për validim sidomos nga Aldi. Tani unë nuk kam çfarë bëj se do t'i mbaj pak ison, do bëj pak avokatin e djallit, po ja futi kot. Ç'të bësh? Kështu i ka jeta. Legjeni, unë s'erdha me kushtet e këtij. Unë Ti më vure kushte, the s'do ftosh njëri, do jem unë e vetmja. Më vure kushte ti mu. s'tregoj. Pas këto rolet që ishin ndarë për serialin, edhe s'isha në asnjë vend, s'kisha asnjë rol. Po s'ke se nuk ka role, që të them unë. Po janë të gjithë, janë edhe ata që kanë ikur. Okej, ata që kanë ikur ishin pjesë e konceptit, të gjithë nuk janë, por ë, nuk funksionon seriali o Gjes siç është janë programet e tjera, nuk funksionon si Andele. Vërtet ai seriali do të bëhet me starsat e Andeles, po aty kriju, që kur krijohet një koncept, nuk krijohet në kokë që t'ja bëj qefin Gjesit apo t'ja bëj qefin Alit apo të marrë të tëra apo s'do jo. Ti ke një koncept dhe për shembull këtë kjo është një histori që ka kaq personazhe dhe nuk ke ku të bësh më shumë. Në ndërkohë ti e di shumë mirë që ne kur kemi folur në fillim dhe ti ke qenë e para e të skenari para të tjerëve, kemi folur si menaxher produksioni që ti je, përveç pjesës më manualit. Si menaxher produksioni aty është një punë e jashtëzakonshme. Ma, po kanë gjithë kanë një rol, është gjithë Andale veç meje dhe Julit që as Juli s'ishte. Është një diskutim që kjo është një gjë shumë e brendshme edhe shumë personale e të shkruarit, edhe është një diskutim që ndoshta këtu neve nga që jemi si familje e madhe dhe mund t'ja lejojmë vetes ta bëjmë të diskutim, po. Në fakt të Xhes në jetë nuk ja kërkon në skenarist sepse si jam unë. Vetëm që se ka ndonjë deal të mëparshëm. Të paktën të më provosh, sa ata i ke pasur në mendje kur i ke shkruar, mendoj që më ke dhe mua në mendje dhe se di, të më provosh dhe mua për rolet që janë aty. Po thua audicion. Po shi audicion. Po, të paktën të jetë më fair. Ke nuk e ke keq në fakt, sepse ndoshta edhe të gjithë ju duhet mësoni që me audicione, se her pas here ju vinë shumë lehtë gjëra. Kështu që meqenëse ti je mërzitur, dhe të tjerët u erdhi pak më lehtë se ç'duhet, ndoshta dhe s'do e kuptojnë edhe se ça bëjnë aktorët e tjerë për të marrë një rol. Okej, i gati ta provosh, do të futet disa role. Po, Okej. Po mirë, ja po po e shënoj. Po e shënoj të. Okej, vazhdoj unë. Dakor. Thank you. A foli me Fatosin për të emisionin? Po, fola, çfarë fola? E që tha? Po, vi tha, po ku di unë fillim ato gjërat e vetë. Qa tha, konkretisht? Tha, e kam një kusht. Ha. E kam me ty. Me mu? Po. Qa kusht? Do që të çosh të një video dhe thuash je më i miri. Është ai. Jam më i miri, Është ai më i miri. Ore ti ishte dhe ja kisha bo, mor, po punës së sasht. Tash Hajde, ti po ja bëjmë jo, tani të kënaqet ama. Ore je në terezi? Unë se kuptoj si vjen e më thua atë lloj budalliku. Që thot ai, ai mund të thojë shumë gjana, ai kërkon shumë gjana. Po, do na duhet Ndërkohë që prapë ajo është një mundësi jo Kristo, një mundësi për atë. Se emisioni na shkon sa i shkon gjithë sezoni atij shkon një emision. E di. Po pra, nëse e din atëherë për çfarë ja ke majt më shko, thuj se Po bën. ja majta sepse kështu duhet në vil me këta njerëz të janë bashkë Po pra, po pakicën, pra. ai s'do do ngelim Fatosi pa thot sot njeri. kështu, nesër dikush tjetër thot dal Aldi me brek mes Tiranë se vite emisioni. Ç'a të bëjnë? Se dalun. Po ja Po bëjmë pse ti që na bësh. s'ja dha, na i kap 3 milion shikime Do na pse? prishësh me të gjithë aty në vil dhe nuk do bëjmë Do asnjë të prishun emision. jo, më unë po prisha prishën vetë, s'prishësh ç'pun ke ti. Ti nëse i ke Edhe unë shok kam emision me ty dhe jemi Po, bashkë. Dhe kjo çfarë gjë na po? pengon të dy. A Se kam na të ta pengon? bësh ka gjë? Bëj të videon lutem? për Fatosin. Po, A bani ti, a bani Fatosi video për ty kur ikën cërrik? Fatosi e don atë video se do ta zë gjumi rahat natën, po harroj Fatosi se unë jam akti vet më i madh. Për çfarë mos e do kër tjetri je, foto? do ngelim pa Video. emision, kështu si keni. Një emision joni shkon sa sezoni atij. Ikim. Ikim. Kemi renditjen e programeve deri tani dhe ndërkohë ë, disa statistika për ë, që do na duhen neve për sezonin e ri. Pa manuali do të vijoj, por sigurisht me vajza të reja. E pritshme. Ky është vendimi që është generale e marrë, grupit. ndërkohë që për Golcin jemi ende në shqyrtim. Nuk ka më durim, pa më soset. Jo sot, jo nesër, po flasim, mbledhje, nuk dim asgjë, qa do bëhet me gocin? Ende. Po pse? Sa vite duan? Sepse akoma po mendohemi nëse duhen vajzat e reja apo nëse do të vijojë siç ishte. Si si. Po pra diskutimi është duhen të jenë katër të reja, a duhet të jetë Katër dikush që të do reja në vend të gocit? a do jetë dikush që do zëvendësoj vetëm Klean dhe të do reja në jeni gocë, ju? thotë. Pra ky është diskutimi. Oh? Ama po bu 2 muaj që ka ikur Klea, si s'kam vendosur akoma për gocin. Ndërkohë që skandale vijon dhe të jetë shumë e fortë për momentin. Let's go, let's go. Hama, o smirusha, hama smirush, ha. Sa të kisi, y'all should know who the fuck. Faleminderit Aldi. Çfarë është një pikë tjetër kyçe është programi i UTF-s. Ë, i cili për momentin po shihet ë, se si do të funksionojë treshja në vijim, treshja e UTF-s. Tresha. Po. S'do jetë më tresha? Normal. Treshja. Që ka të tjerë. Unë ngatrua donte të thoshte dyshja, Artemisa dhe Kostiani, se Fatosi dihet. Më ti pse mendon kështu? a? Bora tha tresha. Aman, o Fatos, po ç'a do thotë? Artemisa ose Kostiani? Po pse mendon vetëm Po, gjithmonë do kështu? thotë tresha. Fakti që mendon. Ua, se do bësh vetëm ti? Tregon shumë, çfarë the? Do bësh vetëm ti? Më i tha do riformatohet tresha, nuk Jo, tha ma do jo, po iki komentoj dy çfarë tjerë do thotë. rri vetëm Fatosi. Ama o Kristo, kur ankohen të doptit, imagjinohen të fortit. Sa është kjo Zoti, Narndo. Jo, s'është fare, është underdog, është faktike, ke drejtë, faktike është. Jam zballa akoma. Nuk jam zballa akoma. Nëse ideja ishte për pos gjithë batutave, ideja ishte që ë, UTF-ja do rishihet. Sa zjat shikimi? Do njoftoheni. Shikimi është sa marr, 20k. O, fole ti! Foli ky audienca e pishinave dhe kalamajve dhe Të lutem, të lutem që ti shkoj emision. E di çfarë duhet bëj Desti të printoj gjithë fotot e starsave, t'i vendosi në murin e shtëpisë dhe t'i falet mëngjes drek dark se me fytyrat tona e bën atë kontentin. Ke WTF me intervista me VIP-a, lajme ekskluzive, andale përmendet në çdo portal për shkakun ton. Ke edhe pastaj edhe Desin i cili lag Julin me tullumbace me ujë, e kupton ti? Hapi gjitha të ti të të ti A të të lon ty me të vipin Po të marrësh me vip 20k është me është me Statistika, ti ke pa gjitha, a statistika. Se indinjohesh Se indinjohesh ti ke vip Ti ke vip Ti ke vip Jam ka vip Merr vipin e shkon 500.000 e kupton? Merë një tas me ujë dhe plas ta vetë fytyrë. Merë një tas me ujë. Po e ma shife si nizet zjarri, muaj. Nize pak. E shi sa shpejt e neza. A ke Bravo. ftohtë ja? Kam shumë, si që ka ky ftohtë. Vërtet? Po. Se po fryn edhe erë. U, mu më shfik telefoni. Vërtet? Po. A është është shfik ty? Ore, po se e kam unë telefonin tënd. Më shfik Ke pra. bateri, moj. Po s'kam fare. Ç'a do bëjmë? Më shfik mu, moj, mas kemi pas Seriozisht? telefonat e njëri tjetrit, mo. Ik pra futen karikim. Prit direkt, prit direkt. Ua, Si çfarë tu ftohtë mos të që kam. fiket. mos Okej, të se i fiket hedhun, i kjo. hedhun. Ti po du me ti ruru, ti po du me ti ruru. Hajde Genti! Au! Mori zjarr! E, e, si qa kam? Po E çfarë marra po merr nga mo? Si qa kam? Ke marrë kitarë? Po, Ua, shpejt se u fik zjarri! erdha. Hajde! Woo! Qyqa! Kujdes, kujdes! Kishte marrë malli me këndu në fakt. Do nxjerr ndaj këngë o Genti, jam që jam. Do nxjerrim? Do nxjerrim, bëjmë një këngë, vërtet do bëjmë një këngë. Po. Do të bëjmë një këngë, po. unë E kam di lënë qa- pas dore muzikën, dua të filloj ta E ta. di qa? Hë. Unë isha mbrom. Hm. Edhe isha shumë i mërzit, nuk e di. Pse? Se më zuri gjumi, isha kështu. Ç'a kishe? Edhe thash, filloj të bëj një këngë, të këndoj një këngë. Aha. Edhe thjesht bëna i diçka. A ta kraj? Haj herë. Nise. Jam si në siklet, po do e Po provoj. ç'a do? Siklet s'do kënoj dhe unë pastaj, ha. Kejt sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. Sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. E këto mend të mia nuk e lotu i tranu, a nuk e lotu i tranu. Netët e mia ty po du me ti dhuru, ty po du me ti dhuru. Sa nice. Qa bëj që më shumë se vetën du Sekretet i mban po unë e di se ku Nuk ta them se s'du me t'lëndu Zemra më troket si der me u rëzu E ke sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu Nuk e me i zëvëndësu Sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu Nuk e me i zëvëndësu. Ha, sa e bukur! Hey. E ta kënoj dhe unë. Mësove moj Hajde, Ore po ta kënojmë bashkë hajde. Hajde jepi Hajde, 3, 4 2, 3. E ke sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. Sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. E këto mend të mia nuk e ratu i tranu Nuk e loto i tranu, Netët e mia ty po du me ti dhuru ty po du me ti dhuru. Sa e bukur! Ore ta bëjmë këngë moj E bëjmë ore! Po kënga është gati po e Po bëjmë hajde këngë. pra! Ja kush kipi zjarri unë dhe ti dhe kitarja! I, Po sikur, e po sikur ta morim këtë dhe ta xhirojmë, të xhirime që keni bo, ta bëjmë klip. Ti morim këto video që po bëjmë tani, dhe ti bëjmë klip. Yll, hajde. Jam seriozisht. Po, po kënoj edhe një herë këtë, ta kënojmë edhe një herë. 3, 2, 1. E kejt sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. Sjelljet e mia nuk e me i zëvëndësu, nuk e me i zëvëndësu. E këto e mia nuk e lotu i tranu, nuk e lotu i tranu. Netët e mia Ty kom me ti dhuru, ty kom me ti dhuru. Nuk e di kënga, po jam duke mësuar Ajo shumë ishte! mirë. Vërtet? Po! Ua, Duke qeshur. Jo, po ke parë situatën. Ah. Po ti pas kishe legen! Ik zhduku, zhduku! Sa, që ka i lutur. Ami Ema. Ami goca. Ami si shkoj. E, isha i çik nervoze në fillim, po tash jam qetësuese. E ke ti radhën, po e kam marrë. Hajde, Thank you. Ami. Ose nga isha shumë nervoze në fillim. Po që isha përgatit dhe për Anën dhe për Mimin, po nuk e di isha kështu si ndyezim, thash mos ndoshta se si di, e di, e di, si është Dalina. Po kë bëre, ku fokusohen më Te shumë? Ana, Ana e kisha përgatit, po edhe Mimi ishte mirë. Kështu që nuk është se shqetëson, si Anën si Mimin. Po se di tani. Po hami se do e bosh, au. Zemra më ka kap ankthi. Moj, po ju po qeshni aty. Po, ti u qa thash aty se e ke bërë nga nervozizmi. Bërë ne gaf. Ti dhe gafat e tua. Në fillon, më shumë batuta ishin, po që ishin të lezetshme. Sido qoftë, Dalina shpresoj ti ketë pëlqyer. Tash maksimumi do japim se Po derisa po qeshje ti aty brenda besoj që i ka pëlqyer dhe asaj se ajo po qeshte. Asaj duhet t'i gjej një pikë të dobët. Një gjë që ta bezdis familjen. Se Drini tani ndoshta s'sheh nga syt, po të bëm një gjë të madhe. Po filmi gjë e bukur edhe inshallah e marrim rolin. Po, apo s'kan dhe shumë pjesë Ana dhe E, Mimi. po, sido qoftë, si Ana, si Po, Mimi, sot jemi është. okay, Jemi, ne. jemi okay. Jemi të Deal, okay. Se ne zihemi po kësaj radhe Jo, nuk do zihemi, jemi okay këtu. Po se jemi vetë ngjashme neve, kupton? pra. Doli. Doli? Qa kemi? Kjo s'qe ka që lumtur sa ty. A me anë se do e marrë dhe kjo një rol. Qa kemi? Jo, do e marrë dhe një rol. Qa ke kështu? Apo me emocione? Një emocione ma? Po, ama më ka kap ankthi, ikët, jo ve mbaruat unë akoma. A, presësh dhe i çik. S'mban shumë gjithsesi apo? Jo, shpejt mbarove ti. Po shumë mirë. Bravo Xhesi. E morali si është jeta dhe në skenar të Po dashur na për lëmë dorë. kesion të bëhemi fije mbledhje se s'rrim pa A, dhënë mirë, kulin, po dhe ti mirë. intersagjie ishe. Shpreha është njerëzit shkojnë nga fryn era, po ti Algjoka shkon nga fryn klikimet. Aman, o Aldi, më tregon ti mua interesagjie. Një, dy, mos më leti numëroj tani, ec. O goca, hami si shkoj? S'jam fut akoma. Marut? Dhe kam Gentin. Hajt, suksese Keqja. Thank you! U, që kanë ndarë rolet. Gjeci, Sanja. Mirë, e pas ka marrë një rol të paktën. Juli. E Juli si e? Po, e pash, e pash. Po mirë, kisha marrë rolin e Sanjës. Pff, pff, ma mos të mërzit, ndoshta do gjejnë një rol dhe për ty. Hajt, mos e vrit mendjen. Qa ke ti? Jam shumë e mërzitur. Qa thua? Pse? Mund të ulemi të flasim? Ándale.